Sunny Hill si festival si vjet zyrtarisht në bat në Tiran. Organizatori, duke gjen lipa për mes një letre publike e bërit e ditur duke shkruar se u detyrua ta bart festivalin në kryeshtetin shqiptar, përshkak se Ministria Administrimit e Pushtetit Lokal, zvarriti përgjigjen nëse është gjithçka në rregull proceduralisht me vendimin e kuvendit komunal të Prishtinës që Sunny Hill SHPK të marrë në shfrytëzim 17 hektar tokë për 99 vjet, siç ja dha kuvendi. Zhvendosjen e festivalit në Tiranë nuk e mirëpritën bizneset e gastronomisë, gjithçka që ishte bërë gati u anulua. Duke filluar nga data 4 deri më 7 gusht, hotelet, motelet, bujtinat e hostelet që ishin të rezervuara nga pjesëmarrës të festivalit u anuluan. Visart e Molli nga Oda Hotelerise Turizmit të Kosovës thotë që me këtë vendim të lipës të ndikuar nga institucionet, bizneset humbën miliona. Kanë qenë të rezervuara gjitha hotelet, ishin e rrëthin, hostelet që i përmene, bujtinat, gjitha që i kemi. Këtu jo që ka humbë vetëm hotelleria, po të fillu për avio kompanive, të fillu për taksive, të fillu për burgerave, gjitha këto kanë bo një humbje ekstreme që realisht flitet, që për këtu 4 ditë sa ka, sa është kone para po me mumojt, flitet që bost analiza që i kemi është një shumë bi 50 milion që ka humbje. Demoli gjithashtu thot se kjo gjë ishte më së paku nevojshme të ndodhte tash pas një viti pandemik. Mendojshim që këtu të paktën bile këto hotele në Prishtinë që janë dhe restoranat, si formë infuzioni, si lloj infuzioni kjo kishë bujt me qenë, mi hop syt pak, mi qelë syt pak, si thom, po kjo ndodhe për fat keq për tham që është një humbje shumë e keqës. Anulimi Sunny Hill do t'ju shkaktoj humbje edhe sektorit të gastronomisë. Ajan Vranica thot se parat e humbura do të jenë shifra të konsiderueshme. Në bazë të informatave që kemi marrë nga organizatorët e këtyre eventeve, Sunny Hill konkretisht për kryeqytetin është vlerësuar që 8-9 milion i ka prodhuar, do thot, përfitim bizneseve të cilat janë të komunës së Prishtinës. Do thot, pa marrë parasysh, do thot, faktin që kjo janë edhe turista nga jashtë, të cilat janë jashtëzakonisht shumë, edhe pa e konsideru edhe publicitetin ndërkombëtar që jepet jo vetëm festivalit si në veçanti, po gjithë e Kosovës dhe gjithë ekonomisë dhe gastronomisë në përgjithësi. Vranica gjithashtu thot se edhe jeta natës së Prishtinës do të ketë humbje të mëdha, pasi që diskoteka do të mbushëshin plot çdo natë me turistë huaj.